Skulptori Sinan Alia i ka bërë skup në përmjet statujës së fundit e Roy Tongjirçka se jëtë Skënderbeu të vendosur në një qytet historik dhe me vlera si aji Prizrenit. Shumë e kanë komentuar si një marrëzi artistike, të tjerë kanë thënë që fizionomia e tij mund të ngjajë atij të një hungarezi apo sërbi kurse si të një shqiptari, e të tjerë kanë thënë që sërbët janë duke u tallur me ne. Por ajo që ka rëndësi në gjithë këtë vëmendje mediatike është fakti që njerëzit janë të ndjeshëm ndaj veprave të artit dhe akoma më të ndjeshëm ndaj figurës së Gjergj Kastriot Skënderbeut. Për këtë ngjarje të fundit do të flasim me dekanin e Fakultetit të Arteve të Bukura, Artan Peçini. Unë e pash dhe për arsye etike nuk dua të qëndroj gjatë tek autori dhe tek skulptura. Është ajo që thatë ju pak më parë, që unë personalisht do ta quaj atë një gabim strukturor, nuk është thjesht vetëm pa mundësi e autorit për të interpretuar një figurë tillë, por natyrisht janë dhe instanca të tjera që marrin vendime. Mënyra se si përzgjidhen njerëzit që do të interpretojnë këto projekte të mëdha artistike është thellësisht e paqartë, është thellësisht jo transparente dhe dukshëm pasaj produkti është ky që është që kemi përpara nesh. A është ky një shtrembërim i figurës historike apo siç e kanë cituar edhe një monster që e ka mballosur sërbi? Përkundrejt personazheve që kanë shprehur qëndrimin kundër formës, ka edhe nga ata që e kanë mbështetur pozitivisht. Ne fatmirësisht kemi produktin letrar dhe produktin historik. Kështu që kjo ka qenë mjaftueshme që të krijohet një ide se si mund të jetë portreti i heroit. Natyrisht, ideja mund të jetë thellësisht romantike, aq më tepër që në periudhën që jetojmë, kohën që jetojmë, personazhe të tillë bartin vetvete simbolet mëdha, mesazhet mëdha. Prishtina, Kosova ka kapacitete të jashtëzakonshme për të përballuar jo këtë projekt, por edhe projekte të tjera të njëjtë rëndësie të madhe me aftësi të lartë, me cilësi të lartë.